Surja El Mutaffifin, Mekase, 36 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Mjerë për ata që hanë në peshë dhe matje, që kur masin për veten e marrin masën të plotë, ndërsa kur u masin të tjerëve me litër ose me kandar, ua pakësojnë. A nuk mendojnë ata se do të ringjallen në një ditë të madhe? Ditën kur të gjithë njerëzit do të dalin para Zotit të botëve. Sigurisht që do të ringjallen dhe libri i punëmbrapshtëve do të jetë në Sixhxhin. E kush do të ta shpjegojë ty se ç'është Sixhxhin? Është një libër i shkruar. Mjerë mohuesit atë ditë, të cilët mohuan ditën e gjykimit. Askush nuk e mohon atë, përveç gjynahqarëve që shkelin çdo kufi, e të cilët kur u lexohen shpalljet tona thonë, këto janë përralla të popujve të lashtë. Nuk është ashtu, por veprat e tyre të këqija ua kanë mbuluar zemrat. Nuk është ashtu, në të vërtetë, atë ditë një vel do t'i pengojë ata që të shohin Zotin e tyre. Pastaj, me siguri do të hyjnë në zjarrin e xhehenemit e do t'u thuhet, ja kjo ajo që e quanit të gënjeshtërt. Ndërsa libri i punëdrejtëve me siguri që do të jetë në Il-Lijun. E kush do të ta shpjegojë ty se ç'është Il-Lijun? Është një libër i shkruar. Atë e dëshmojnë të afërmit e Allahut. Me të vërtetë punëdrejtët do të gjenden në xhenet, duke shikuar nga divanet. Në fytyrat e tyre do të njohësh shkëlqimin e lumturisë. Atyre do t'u jepet të pinë musht të pastër të ruajtur mirë, fundi i të cilit është myshku. Për këtë le të përpiqen ata që përpiqen dhe ai musht do të përzihet me ujin e Tesnimit, nga burimi i të cilit do të pinë më të afërmit e Allahut. Vërtet, keqbërësit qeshnin me ata që besonin, duke ia shkelur syrin njëri-tjetrit sa herë që ata kalonin pranë tyre. Kur ktheheshin te njerëzit e vet, ata talleshin me besimtarët dhe kur i shihnin ata, thoshin, këta janë të humbur, ndonëse nuk qenë dërguar për kujdestarë të tyre. Por sot, ata që kanë besuar, do t'i përqeshin jobesimtarët e nga divanet e ngritura do t'i shikojnë. A janë shpërblyer meritueshëm mohuesit për atë që kanë?